Drejt për drejt dhe shkoj me njëherë në Lezhë, ku ka një protest atje nga aktivistë të shoqërisë civile të Shqipërisë dhe të Italisë. Jam bërë bashkë pra shqiptarë dhe italianë, të cilët protestojnë ndaj dhunimit të drejtave të njeriut në lidhje me kampin e Gjadrit në Lezhë. Le persone immigrate in questo centro e vi ricordate tutti quanti negli anni 90 in Italia quando c'è stata l'imbarcazione degli albanesi come vi ha trattato e in Italia, questo modo stanno trattando nello stesso modo le persone immigrate qua in Albania e questo è un schifo e questo è un grandissimo merda e l'Albania non ha bisogno di CPR per entrare per fare parte Për organizuar kështu pra aktivistë të shoqërisë civile italiane. E dëgjoni me parullat forta tani ndaj këtij projekti të qeverisë Meloni, i cili deri tani ka dështuar dy grupe refugjatësh të cilët kanë ardhur në Gjadër, janë rikthyer në Itali sipas vendimit të gjykatave. Masive kjo protest, me sa duket e fuqizuar shumë nga aktivistë italianë që kanë mbritur në Lezhë. Kujtojmë që projekti Gjadrit, protokolli Rama Meloni, ka pasur kundërshtime shumë të ashpra nga opozita italiane, nga gjithë organizatat e të drejtave të njeriut atje. Dhe pastaj ka pasur një përplasje mes qeverisë italiane dhe gjykatave italiane, të cilat deri tani kanë hedhur poshtë përpjekjet e qeverisë Meloni për të sjellë në Shqipëri refugjatët e kapur në det, pra ata që kërkonin azil politik. Të gjithë janë kthyer sapo kanë mbritur në Gjadër. Kohët e fundit edhe karabinierët italianë që kanë qenë të stacionuar në Shëngjin dhe Gjadër janë rikthyer në Itali duke e lënë bosh kampin e Gjadrit.